Përshëndetje në zënës të dashër, undë, ju kere i gjaj lënda artë figurativ. Sëtë së bashku do të mësojmë rrëth pejsajit, do me thonë pejsajit të Van Gogh të me yje. Rezultatet e të, të nëzënit për temen mesimore të lëndës, për zgjedhë dhe përdor teknikat të ndryshme të pikturës për të realizuar punimin artistikë. Në me thanë, në sëtë do të bojmë imitimin e pejsajit nata me yje. Se cilin nga ju do të mundohet të imitoj pikturën nata me yje të piktorit Van gogh dhe në do të flasim rrëth pikturës e Van gogh për ritmin e njyrave, kryimin artistik të piktorit që ka kryuar si pas imaginatës e vetë, Ky, ky piktar ka transferuar këtë pjesë të pisajit në atë imaginativ, dhe me thanë nuk e ka pikturuar si që ka qenë, por si që e ka ndjirë. Pejsajë e nata me yje. Artistet në të gjithë botën vazhdimisht po kopjojnë natyren me yje, të vangogut. Kjo është një nga pikturat më të njura në artët pamurët të botës dhe këtu kjo piktur zxon në gjenjat e gjdo një riu për të pikturuar dhe zbukuruar ambjentet e branshme të shumë institucioneve dhe shkollave me imitimin e vepres nata me yje dhe tash do të flasim rrëth kësaj pikture. Në fanë nata me yje si dhe endrat e me pashme të paralizuarat e të artistit e benë këtë vejpër, veçanër është më thënëse për vejpërën e Van Gogut. Kjo piktur e famshme ka shikoshmerin e madhe nga artistit dhe njerëzit ku do në përbot, si dhe mënyrën e ti individuale dhe unike të pikturimit. Kanavaja, natës e ujeve, është vejpra me espikator e artit e mesit të shekullit në Ka shumë arsye pëse nata me uje tërheq ka shumë njerëzit dhe nuk është vetëm pasurien gjyrave bludhët e verdhë. Shumë detajën e foto në parë se gjithash yët janë zgjeruar, që dhe meshtë erë si një vizjal i me shëruar i një artisti. A i rëthanë se cilën për tyre, yët me një top dhe në vëzhgan le vizit e ty e rëtulluse. Shtylla kryesore të përberjes janë selvit me duke të madhe në koder, plani parë, Njëhen, hena e pulsuar dhe yët të verë të ndryshme në qytetin e shtrijes në një lugin mundet edhe të mbetet pa u uvrejtur në filim, sepse theksi kryesor është në madhështin e universit. Gjusë hëna yjet levize në një rritëm të vetëm valezuës, pëmet e përshkrua në këtë piktur e kolibrojnë gjeshmerisht për brejnë e përgjeshme të pikturës. Dhe janë zënës të dashur, këtu janë të shfaqura disa ilustrimet të pikturës e vangogut. Nata me yje unë ko pjesën e parë, që është skicim, dhe më thonë krakin këtë rast, e korektuar me vijat të thjeshta dhe pastaj do jemi të detalizuara me fija pak ma të theksuara dhe në përfundim janë të vendosura në gjyrat të cilat janë të prezentuara në pejsajin e Van Gogot në gjyrat e ngrata dhe të ftata. Dhe ja pranzan zanës të dashur, po japim edhe disa detyrat të shtepis. Emitimi i pikturës. prap do të abejmë emitimin e pikturës nata me yë, me vijat dhe rritë me teknikën e lapsit së nxellë. Dhe jo, dhe ty shtepie, do të filoni të realizoni me laps me lojët e vijave. Falim dhe i të përvëmendjen, miru pafshim.